Një gotë rozë. Të pim një gotë rozë. Në një gotë rozë. Në një gotë rozë. Dy gotë rozë. Një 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 gotë rozë. Në një gotë rozë. Një gotë rozë. Me një gotë rozë. Në një gotë rozë me Roza Merati. Përshëndetje miq, mirë se erdhët në pasditen time të një gotë roze. Sot do të jemi me një tjetër personazh, një personazh që për mua është shumë e dashur. Ajo është e tillë jo për faktin që ne në jetë jemi mikesha shumë të mira, por edhe për atë që ajo është. Nëse e shikon nga larg, më njëherë e njeh si ajo vajza që ka të buzëqeshme më të bukur në botë. E nëse e njeh nga afër, kupton se ajo edhe dhimbjen e mbulon me atë ëmbëlsinë e saj. Vajza që është dashuri në të gjithë qenien e saj, vajza energjike, nëna e përkushtuar dhe bashkëshortja që ja vlen ta kesh në krah. Ajo është një shpirt shumë i bukur që çdo njeri do donte ta kishte pranë çdo ditë. Jam sot në studio me një grua e cila vazhdon të mbaj mbi emrin e vajzërisë, Ajlim Petrela. Ajlim, faleminderit, mirë se erdhe shpirt në një gotë roze. Faleminderit shpirt ti për ftesën për të qenë sot këtu me ty. Je yll, kanë kapur emocionet, sipas ke emocione, po, nuk e di pse. Po, nuk e di pse. Po mos e mendo, zëre sikur jemi te divani i shtëpisë time. Okej. Okay. Ti jotane. Do ta nisim bisedën tonë në datën 30 nëntor të vitit 1990. Kur në jetë do të vinte një vajzë shumë e bukur. Këtu do doja ta nisja bisedën. Oh. Dhe prindrit do të pagëzonin me emrin Ajlin. Të them të vërtetën, emrin ma ka zgjedhur Tezia. Është ky atribut i takon asaj. Që në ato vite në fakt ka qenë emër shumë i rrallë dhe deri vonë me modernizimin tani ardhjen e filmave turq në Shqipëri ka filluar të përdoret më shumë, po ka qenë për vitet ku kam lindur unë ka qenë emër goxha i rrallë. Ajlin, ti ke qenë vajza e dytë në familjen tënde, e cila vinte me një diferencë moshe, ne biseduam pak më parë, 9 vjet me motrën e madhe. Dhe sa fillove të rriteshe, unë e di që ti nuk ke lënë dy gur bashk. Ke qenë çiltër, ke qenë shkathët dhe ke bër gjithçka atë që të thoshte koka jote. Po, dhe kam qenë fëmijë vështirë, thonjza. Kam qenë fëmijë shumë rebel. Kjo është foto e klasës parë. Për vite me radhë kam qenë kështu pamje. Kam qenë pamje çuni totalisht, kam qenë aty çuni totalisht. Ndoshta edhe qasja e prindërve ardhur mbas 9 vjetësh, mbas një vajze klasike, vajza e madhe, shumë klasike si vajzë, vinte djali. Duke qenë që i gjithë fisi donte një djalë, pasi xhaxhallarët e mi ishin vetëm me vajza, dhe po pritej të vinte një djalë në familjen e babait tim dhe normalisht erdhi prapë një vajzë. Një vajzë, por që e cila u rrit si djalë. Si ke qenë ti në shkollë fillore? Ke patur të njëjtin temperament që ke qenë dhe në shtëpi apo nxirja në një personalitet tjetër aty jashtë? Jo, dia, do të thënë, isha e zgjuar ta luaja gjën kur s'kisha ata të shtëpisë, e dija që ca gjëra nuk bëheshin siç bëheshin në shtëpi. E qetë nuk mund ta them që kam qenë, s'kam qenë kurrë qetë. Unë e di që ti rrie dhe luaje gjithnatën deri vonë, edhe kur të thërrisnin prindrit, ti as nuk i ktheje përgjigje. Por, nuk bëj fjalë. Por kur të thërriste motra, o zoti ma, nuk ishte, ja bëje fjalën dysh motrës. Jo, zëri i saj në lagje ishte tmerri i lagjes. Pasi më kishte thirrur babi dhe mami prej një ore, dy orësh dhe s'kishin marrë asnjë përgjigje që unë zbrisja nga shkalla e shoqeve ku luaja, sa dëgjoja in e parë, sepse mua në familjen Trasinina, sa dëgjoja in e parë të Roxhit, pa shkuar tek aja Roxhi, unë kisha zbritur poshtë. Po pse kisha aq frikë ti? Se mirë lagjen e kuptuan, po ti? Më rrinte. Më rrinte. Dhe sot, çudia më e madhe është që marrëdhënia është në invers. Që pika e saj referimit jam unë. Do me thënë, dhe ndoshta dhe për shkak të sjelljes, Roxhi është natyre qetë, natyre butë,
gjithmonë kanë ditur mua të madhe. Dhe pa dashur Roxhi është pozicionuar kështu sikur i vjen mirë ai pozicioni që ti e mune madhja. Si është ajo historia që thua ti më vjen një herë? E di se më vjen i thua motrës. Po. Të të kapë, ja, të zë, të të tani dhe më vjen të zë një herë, të të fusë poshtë, dhe të të lajtë të gjitha ato haqet që më ke rraur mirë. Nuk e kam rraur akoma. Se ke rraur akoma? Jo, akoma. As... Shpresoj që do vini i ditë. Po unë, përveç se e di që të ka rraur shumë, e di që nuk shkon të askund të pa ty. Kjo është e vërtet. Unë kam qenë gjithmonë bishtë i Roxhit, ma dje jo më vonë se dje po e diskutonim, më tha, të mbajtë më në tha vije, ti tha e brezë, i hershëm shumë, ka ardhur ke diska Albania, ke diska Monako në Mosgaboj, ka që një diku aty ke partizani. Aty më duket, po. Aty. Unë isha në shdo fest dhe në shdo dit lindje dhe në shdo dalje të Roxhit me shoqërinë. Po ti ndje është gjithmonë e vogël në sytë e saj. Ky është mendimi ytë për Roxhit, në? Po. Po mendimin e Roxhit për ty e di, qëfar thot ajo? Roxhi nuk është natyrë që shprehet kollaj. Është natyrë e ftohtë. Por di që përveç faktit që më ka rrahur shumë në jetë, shumë, e kam pas shumë krah. Ka qenë domon motra, okay, këtu. Aha. Bëni gati ca facoleta nga regjia. Ja dëgjojmë një herë çfarë mendon Roxhi për ty. Ja ndjekim këtu. E di që do çuditesh që unë përshkruaj, sepse ti ma di tipin që unë nuk e shpre dashurin shumë. E mbaj mend shumë mirë, kur Alini erdhi në jetë, isha pothuajse 9 vjeç e gjys. Duke qenë se mami dhe babi ishin në punë, unë pothuajse e rrita vetë. E kisha jo motor, po si një lodër që më argëtonte shumë. Inush kur ishte e vogël, ishte si çun. Luante gjithmonë me djem, i thua gjithmonë mamit, o ma, kur të rritet Ina do martohet. Por dhe me tipi që kishte të një djali, kishte një mbërsi vajze, e qiltër, dhe unë i thua gjithmonë së djeli motrës. Ajo ka mbetur kështu dhe tani, që është bërnon. Motra të zoti i ka bekuar për që në unison me njëra tjetër. Por unë e the me plot gojon, mardhonja jon, kalon kufin të reales. Ajo është një mardhonje që brënda saj ka vetëm dashurin, por dhe sakrificën, dhimbjen, forcën, busjeshjen. Ajlini është nga ato motra që të mbush me mirësi, që të vesh me dritë e ndriçim. Ajo është aq e ëmbël sa unë me gjithë më e madhe ka marrë nga ëmbëlsia e saj. Do jem mbështetja e saj në jetë, sepse më jep ajo frymëzim. Inushja e motrës, unë jam në jetën tënde, sepse unë kisha nevojë për ty, si ke ti për mua. Të dua shumë goj mjallë të ajime, ose biri im, si të tretë motra gjithmonë. Ti ke motër vetë, Rozë. Dhe ti e di se sa do të ndryshme tjeni nga njëra tjetra, raporti është mersisht i ngushtë. Jam munduar gjithmonë ti më buroj për Roxhin për shkak natyrës së Roxhit. Po jeta më ka treguar dhe si tani, domethënë nuk e dija që Roxhi di të shprehet kështu. Nuk më shprehur kur kështu. Por un duke qenë se jemi te familja, do doja të pyesja, ti vendose të hysh në Akademinë e Arteve. Sa të kanë mbështetur ty familja jote për të qenë pjesë e këtij fakulteti? Domethënë historia ime me artin ka nisur shumë herët. Unë kam mbaruar 8 vite lice artistik për flaut, që me thënë të drejtën ishte një shtysë e mamit. Nuk ishte një gjë që unë e doja. Mm-hmm. Me kalimin e viteve filloi të më pëlqente. Ti e di flauti është klasik, është... Nuk më bënde të ndihesha mirë pasere, duke që natyrë çuni, nuk ke gjeja feminilitetin tim atje. Nuk arria ta gjeja feminilitetin tim atje. Dikun nga vitit 3 i gjimnazit, ule me prindrit e mi, unë kam zgjedhur gjithmonë që t'ulem me prindrit e mi, të mos ju afshoj gjërat dhe sidomos ato që unë ndjej. Dhe i kërkova falje mamit, i thashëm fal, do të ta çoj dëshirën deri në fund dhe do marr diplomën, por unë do vazhdoj fakultetin për regji. Pata një stepje,
nga ana e mamit. Babi ka qenë natyrë ndryshe, na ka lënë të lira, çfarë kemi dashur ne të bëjmë. Mami ka qenë pak më autoritare se babi. U kënaq me idenë që isha brenda artit. Nuk do dilja nga arti. Do më shifte atë që s'kish bërë dot vetë në jetë, është ndër tek unë. Sepse ajo thot shpesh që ti je si unë, dhe pse unë vazhdoj t'ja them që nuk jam si ty, mos u lodh jam si babi. Sepse ti do t'i ngjash babit. Në fakt babi na kam pik dobët. I nuk duket fare faktikisht në gjithë ato vite që unë të njoh, nuk ndjehet fare. E mban mend pjesën që ke konkuruar në Akademinë e Arteve? Me çfarë ke konkuruar? Ato janë 3 ditë konkurim, një ditë është monolog, një ditë është etyd. Mbaj mend kam bërë një etyd po me flautin. Si kujton ato vitet e shkollës kur ti konkurove, fitove dhe vazhdove akademinë? Sa herë që kaloi edhe sot Akademia e Arteve, them të rikthem dhe një herë. Kanë qenë vitet më të bukura. I mban mend ato shkallët e fakultetit? I mbaj mend mirë. Aty ku thure ato ëndrat e të ardhmes, të gjithë thurëm ëndra për të ardhmen. I mbaj mend mirë. Ato shkallët na kanë shërbyer për t'i ngjitur, për të kuptuar se si ngjiten shkallët në jetë, ndonjëherë na kanë shërbyer edhe për t'i zbritur. Kjo është e vërtetë. Kemi kuptuar shumë gjëra. Por ta ato shkallët aty, pse çpe një djalë që se pëlqeje, ndonjëherë po fare. Se duroje dot fare. Po fare. Të dukej sikur kishte ne i themi tangëllik. U bë më pas njeriu me cilin ti do të ndaje jetën dhe do të kishe dy mrekulli. Ose të vegjel. Kjo si nisi kjo lidhja juaj e vogël, por në thelb shumë e madhe, me një dashuri të madhe. Unë dhe Erioni jemi njohur nëpërmjet një shoqes time të kursit që paralelisht me shfaqen që punon të kursi jon, punon të edhe kursi Erionit. Erioni vjen shoj shfaqen për të mos pasur përplasje, se ti e di fragmentet me fragmentet, dhe ajo që thot Erioni, thot që është goditur nga momenti që është ndezur korniza e dritares ku unë isha vendosur për të interpretuar. Erdhit më takonte mbas shfaqjes, unë nuk kisha, s'kisha pas kur kontakt me Erionin, madje shpesh në korridoret e akademisë, ai vinte, bënte mësimin dhe ikte si ishte në punë. Por ai kishte bërë një premtim. Unë nuk lidhem asnjëherë me një vajzë që ka profesionin tim. Ndërkohë ti kishe bërë një premtim. Unë nuk lidhem me këtë se nuk më pëlqen, është tangëllik. Nuk e kisha konsideruar kur. Nuk e, do të them se s'm kishte lidh as tavolina, as shoqëria. Kush i tha i pari të dua? Ai më ka puth. Erion! O Erion, mbaje, paske puthur. Më thrasin, takoheshim, filloi, i thonë të Olës, jo po ku e kja të shoqen, jo po rastisishim, uleshim në kafe në akademi. Një javë të bukur u zhduka unë, nga shkolla, për një shkak problemit shëndetësor të mamit. Ky e mori vesh dhe se bepi kërkoj numrin tim, për të mpjetur me demek që si është mami. Aty fillon kone kimin me mesaje, e pyste her pasere e gjoja, aha, si u bë mami, po kur do këthesh në fakultet, theksoj që Erion është 2 vjetë me i madhë se unë. Erion e ato vitë mbaronte, vitin që ne jemi njohur. Një ditë të bukur, kishtë të shfaqe dhe më thotë, Ola, ajo shosha i me thotë, do vishë na e bështë i grimin, thotë, se s'ka kush na e bënë. Duke që ne këshim dhe lëndë, në fakultet i thash, ajde shumë mirë, thash, po mbroj edhe provimin. Shkoj, shumë i bezdishëm, të merë i bezdishëm, jo po më ka dalveshi, jo këtu është pak i kuq, nuk ma ke parë mirë, nuk më është mbuluar kjo. I mbarova grimin, zbritëm, se ti e ke parasysh black boxin, zbritëm shkallët e black boxit, ma dhe po prisnim të përqendroheshin aktorët që të fillon të shfaqja. Dhe zotria në ato mini shkallët që të qënë ke dhoma grimit, më thotë mua, ajde pak me mua ti dhe vetëm e gisht. Më do thash, që do? Pa rritur të hypë shkallët, unë aty nda puthin e parë. E mban mend dasmën, se që bërë një surprizë. Me ty bashkëpunëtore. Si ka qënë dasma, do më thua është pak? Kur ne vendosëm të jetonim bashkë, vendosëm që të mos bënim dasëm. Menduam që më e mira ishte thënë shqiptarë që ato lekët që do prenotonim lokalin, bënim udhëtime për shefin tonë. Po. Dhe kështu vepruam. Nuk bëm dasëm, unazat i kemi vënë në një lokal, në basi i blem në Argjendari.
pa prezencën e askujt, kemi filluar bashkëjetesën që vitin e parë. Dolëm shpinë vete të dy, jeta vazhdoi, Irioni ishte në punë, sa po kësha mbaru fakultetin, kaluan vitet, Irioni mori detyrën, erdi vajza madhe njetë, dhe normalisht kur vjen një fëmijë njetë, nuk e kemë mendjen pastaj as për dasma, as për... Çuditërisht më lind një dëshirë për të bërë dasma. Unë nuk kam qenë kurrë natyrë që e kam ndërruar veten me fustan të bardhë. Domthonë kam luajtur gjithmonë me makina. Nuk është se kam parë një Barbie dhe të thoja që okay, ti jam dhe unë si kjo Barbie kur të rrita. Nuk e di pse më lindi dëshira, mbasi kisha lindur vajzën e dytë. Ne bënim 10 vjet bashkë. Vendosa ishte në fushat atë vit. Vendosa ti bëja një surprizë. Ti e di, të telefonova ty për fustanin e bardh, ngrita gjitha ata që mendova që ai do donte të ishin atë ditë në zyrën e tij në bashki. Jam veshur në paradhomën e tij, ndërkohë që stafi e gënjeu, i thanë që duhet shkosh të veshësh një kostum sepse një çift do bëj celebrimin këtu dhe i duhen fotot i kanë për në Amerikë dhe e duan celebrimin sakt. Ndërkohë që ai po nisej për shtëpim, thotë mua jam shumë i lodhur sepse normalisht ne punonim duke qenë që un jam gjithmonë krahun e atij në fushat 24 orë 24. Po, punonim deri vonë dhe normalisht vjen një moment lodhja e jep dhe më tha mua, di çfarë, do t'i dal më mirë me golf, tha, nuk po shkoj në shtëpi të ndrohem. Mos thash më prishi planin. Mos i thash se gjynaf se i kanë për letra në Amerikë, thash mos ja bëj këtë. Hajde punë e madhe, tha, po shkoj, tha, po ndrohem, tha, edhe takohemi pastaj, tha, mbaroj ceremoninë dhe flasim. Ndërkohë që bënim këtë bisedë, unë kisha hyrë në paradhomë të tij. Dhe ishte kyçur pothuajse gjithë bashkia për ta bërë këtë punë. I gjithë stafi ishte në grup. Do ne kishim një javë që diskutonim këtë gjë. U futëm në zyrë. I pozicionova të gjithë në krahun ku ai nuk shikon dot kur hyn në zyrën e tij. Dhe hyri dhe gjeti dy nuse, mua dhe të dashurën e tij Ajrisajn. Vajzën e madhe. Ta sqarojmë vajzën e madhe, se do të çuditen. Dhe sigurisht dhe të gjithë ata që kishin ardhë për të qenë pjesa asaj dite. Një nga punonjësit e Erionit, duke qenë që unë jam banore e Ersekës, mbajti fjallën, një punonjësit e gjendjes civile në Kolonjë, mbajti fjallën që duhet mbante dhe bëri gjithë procedurën, pavarësisht se ne me letra ishim të martuar. Do në kishim 10 vjet që ishim martu me letra. Çfarë tha pasi ndodhi gjithë ceremonia në mbrëmje kur hyri dhëndër? Nuk bëm mbrëmje, sepse... Po dhëndër hyri? Po nuk hyp dot sepse do dilte në fushat në darkë. Pas ka hyrë dhëndër në fushat, Erioni saj ka hyrë dhëndër në fushat. Nuk arritëm të bënim. Do në ajo që unë kisha pengi ishte thjesht kjo ceremonia që ai ishte i veshur dhëndër dhe unë tisha i veshur nuse. Nuk arritëm të bënim fest. Ndoshta mund ta bëjmë për 20 vjetor, nuk i dihet. Nuk arritëm të bënim fest dhe u ndruam, hëngrëm bukë si zakonisht shpejt e shpejt dhe vazhduam agendën e fushatës. O Elin, që shkjo majçuni që shikoj unë poshtë e lartë? Kush është kjo majçuni? E kam thirë gjithë... Se ti ke dy vajza, që shkjo majçuni? Dhe po, si lindi? Them drejtë, nuk e mbaj mend si ka lindur. Erioni në fakt, në basardi sa ajerit, ka dashur që të bëheshim me një djalë. Dëshirë që unë nuk e kam pasur kur të them drejtë, nuk e kam parë kur veten si një mam çuni. Dhe a thoja gjithmonë që, a më që duam një çun, shketi? Ja, do jesh ti, ja, do vi dhe një gotë tjetër dhe do bëjmë tre gota dhe do kemi një çun. Dhe ngelli çuni dhe unë i trisja çuni. Dhe me kalimin e viteve, unë beti majçuni, kudo majçuni. Alin, si thua të konsumoj pak roze pa dhe të dalim pak në publicitet, se kemi shumë për të thëmë bashkë. Je dakord? Dakord. Do të dalojmë pak në publicitet, do të rikthehemi pas pak me Ajlin Petrella në një gotë roze. Le më që më që e u përtim, e u përtim, që ish vërtete. Jemi rikthyer në pjesë të dytë në një gotë roze, jam në bisedë me Ajlin Petrella. Ajlin, do ta vazhdojmë aty ku e lam, apo fillojmë nga fundi dhe kthehemi fillim? Apo do mbush pra për qarë, si e kemë ndje? Ajlin, sigurisht, njëtën tonë, ne kemi miq, ndërkohë janë disa miq që mbeten, po janë disa që janë vetëm kalimtar. Nuk e di në jetën tënde sa miq ke ti, sa bën miq dhe sa i ruan ato të hershmit. Dhe a bën miq të ri? Unë jam natyrë sociale shumë tim një. Jam natyrë që i afroj njerëzit. Kam shumë miq. Kam pjesën më të madhe i kam gjinisë maskullore. Duke qenë që kam qenë natyrë çuni, gjithmonë jam tërhequr
nga gjinia tjetër për të pas shoqëri sesa nga femra, duke qenë që s'më puqte gjë me vajzat, as në lloj muhabeti. Se të ka pëlqyer ndoshta ndonjëherë të lozësh dhe futboll kur ke qenë e vogël. Kam luajtur. Rëndom kam luajtur. Kemi diçka të përbashkët bashkë. Kam, Mikesha kam goxha. Kam dhe nga vitet e shkuara, kam Mikesha, kam shoqjet e mia se s'mund t'i them Mikesha, kam shoqjet e mia të gjimnazit. Domethënë kemi filluar shoqërinë që në klasë 5 dhe kemi mbyllur në vit fundit të gjimnazit, kur ato zgjodhën të vazhdonin shkollën jashtë, ndërsa unë këtu. I ruan edhe sot. I ruaj edhe sot, ato jetojnë në Vjenë të dyja janë me fëmijë ashtu si unë, domethënë kemi vazhduar jetën tona, por marrëdhënia nuk është shkëputur kurrë. Nëse unë them, një mjush dhe një panda, çfarë të vjen ndërmend? Më vjen ndërmend një vajzë që ka hyrë në jetën time para 7 vitesh. Që hyri fillimisht si një kolege, shumë natyra të kundërta nga njëra tjetra. Çfarë ka të veçantë kjo Lori që ti e do kaq shumë? Të them drejtën, Lori është nga ato shoqe që ka qenë me mua kur unë kam qenë specialiste njësoj si Lori, kur unë fillova shfaqjet e para të mia, kur unë nuk kam qenë në momentet e mia më të mira, qoftë kur punoja me Lorin administrat, qoftë momente tjera të jetës, ka qenë, domethënë Lori është nga ato shoqe që nuk është aty vetëm kur ti je mirë. Është më shumë kur ti nuk je mirë. Unë të doja, Ailin, që këto misit me rënjë të forta vetëm të shtohen, dhe unë të doja të shohim diçka këtu sot. Petrela, ti e di sa më pëlqen mua të shkruaj, por një letër për ty është sa e lehtë, aq dhe e vështirë për të shkruar. Kam frikë se mos harroj diçka nga moria e ngjarjeve që kanë shënjuar shoqërinë tonë prej shumë vitesh tashmë. Atë shoqëri që ne e quajmë familje, sepse ka qenë e tillë në çdo lot gëzimi e mërzie, në çdo buzëqeshje ose më së sakt të qeshur me gjithë zemër që bëjmë çdo herë që takohemi. Kemi qenë familje në çdo moment që ne kemi ndarë së bashku, tek orët e gjata në telefon, ku bisedonim për çdo gjë. Tek puna që kemi bërë ditë pas dite, ajo punë që dhe na njohu. Kemi qenë familje kur unë shkoja dhe vijoj të shkoj në stadium me mamin tënd dhe të zvije kurrë me ne. E ndërkohë bëje biseda pa fund me motrën time që unë as nuk i dija. Nuk mund të bësh shoqëri në një vend pune, një shprehje kaq klishe, e cila për ne nuk vleu as pak. Ja pra ku jemi dhe mbas kaq vitesh, dhe kur shtakohemi e dim që jemi thjesht një zile larg për të qenë aty për njëra tjetrën. Ti Petrela, je burimin pa diskutueshëm pozitiviteti, me energjinë tënde, humorin fantastik, ndjeshmërinë e bujarinë të cilën nuk e mban thjesht për rrethin tënd të ngushtë, por jep ato në formë të pamatë. Ti thua që nuk di të jesh ndryshe. E bën mirë. Bota ka nevojë për më shumë njerëz si ty, të çiltër po dhe rebel, autentik në një botë modelesh që janë seri. Unë e di që secili nga këto elemente na bashkoi për të qenë Mikesha që jemi sot, sepse përpiqemi të jemi ato që jemi pa u ndikuar, ndoshta edhe me pak kryene që si e përkëdheli, por duke mos hequr dorë asnjëherë. Inush, ti e di që unë t'i them gjërat siç janë. Mikeshat për këtë janë. E do të thoja që të vësh më shpesh veten të parën, sepse unë e di sa përpiqesh për këtë. Ndi qendrat e tua më të mëdha, jeto maksimalisht të shkëlqej siç di të bësh ti. Me familjen tënde të vogël e të madhe e me të gjithë ne që krenohemi aq shpesh me ty në çdo sukses tënde. Unë e di që dhe shumë vite na presin përpara. Të vijojmë të jemi po të njëjtat shoqë si sot, teksa kemi kaluar momente të një shoqërie të vërtet me situata të vogla si një kafe në 11 natës, pse mua më kishte ngelur hatri, e situata të mëdha kur dëgjuam rrahjet e zemrës së dushkësh pa lindur ende. Koha ka treguar se sado ulje ngritje të kemi, ne do vazhdojmë të jemi të çmendura njësoj si sot. Me shumë dashuri Ludi, që vetëm ti e familja ime më thrisni kështu. Të dua shumë. Do të dëgjojmë këtë. Po çave më. Do me thënë, unë e di dashurinë e Lorit ndaj meje, por ashtu si thash për Roxhin që jam çuditur që Roxhi shprehet, ashtu çuditem njësoj edhe për Lorin. Nuk është natyrë që i shpreh emocionet kështu as Lori. Do me thënë, unë e di që më do, po nuk ma ka thënë kur që të dua shumë. Do doja që sot ta vazhdonim këtë listën e miqve të tu. Je dakord?
Të kalojmë me dikë tjetër? Kaloj. Dhe pastaj vazhdojmë. Hmm? Po. Ja këtu. Inus, përshëndetje. Nuk e dini që ofte do të më shash, të ankohesh, që s'kemi folur këto ku bashk. Nuk e dini se të kam armalli, por unë ditë them që sa do larkë që jemi dhe sa do koha fluturon ka i shpejt me të vdekjelit tanë, lidhja jonë është e fortë. Gjithmonë e nisim aty ku e kemi lënë dhe për këtë jam shumë krenare për çfarë kemi bërë për njëra tjetrën. Dua të uroj shumë suksese për çdo gjë që ke arritur në këtë jetë dhe që ke dashur më së shumti. Mbaj mend pafund kujtime që kemi pasur në adoleshencën tonë dhe një nga këto ishte pikërisht kjo. Ti jesh në sallat më të bukura të Tiranës, të Shqipërisë, ndoshta edhe të botës. Të uroj shumë suksese dhe të dua shumë. Nga larg, unë. Borena. Ne kemi qenë treshja e pandashme që e njohim në njëra tjetrën në shumë dimensione. Jemi njohur fëmi, e kemi parë njëra tjetrën në çmendurit e adoleshencës, në lajthitjet e adoleshencës, dhe këtu ku jemi sot, e kemi parë edhe njëra tjetrën grua. Dhe familjare si që jemi të treja sot. Unë kam mallë, them drejtën, u bëra disa vite që nuk takojmë nga afër me vajzat. Vitin që unë vendosa që do të shkoja të takoja në Vjenë, ra pandemia dhe nuk arritëm do të takoheshim. Pastaj ti e di me dy fëmijë të merë vrulli, punët, dhe ti nuk arrin do të amenaxhosh kohën për të lënë diku vajzat dhe për të shkuar, për të kaluar një fundjavë me ato të dyja. Ajlin, unë e ceka dhe në fillim të intervistës me ty, që ti e njëri që vërtet ka një busjeshje të rallë, por kjo jeta nuk na jep vetëm gëzime. Sigurisht kanë qenë periudha shumë të vështira në jetë për ty, si për gjithë secilin nga ne. Dhe unë doja të ndaloja pak tek një status si joti. Doli ti, pikës së referimit në jetë. Ti je e ëmbla në përkëdhelje dhe e ashpra në qortime. Uragani që shpesh na bën të nxehemi për fuqinë që ke. Mos ndryshon ona di, se ne nuk të duam ndryshe. E vogla jote, Ina, dolit. Kur kam qenë vogël, për shkak të punës që bënte mami, në lagjen ku ne jetonim, më njihnin gjithë si Ina dolit. Edhe unë kisha filluar të më pëlqente kjo gjë, pavarësisht se pikdobët kisha babin e thoja kudo. Edhe kur merja njerëzit që i talli janë telefon, kur isha fëmijë më pyesnin dhe më thonin kush e ti jam Ina dolit. Po pse si ato për rutinë? Si ato të fortë dikur? Pse e ndjeje veten të fortë po të thonin Ina dolit? Ina dolit, po. Sepse dolin atko punonte në shtet. Unë isha fëmijë dhe më duke i gjë, mami punon në shtet, më duke i gjë rëndësishme, kupton? Dhe Ina dolit, ndihesha e rëndësishme që isha Ina dolit. Po përshë se doli një specialiste ishte, nuk është se... Për fuqin që ke, thua? Jo se është mami im, po doli, ashtu si që jam referuar edhe në status, është nga ato gra që i ka bërë ball jetës si një burë. Me dy fëmijë të vegjël, vinte nga një jetë jo e thjeshtë, nga një familje e përndjekur me një mama të burgosur për shkaqe politike, kaluar vite të tmerrshme, kalvarin, internim, çuar në një lagje, pastaj në një lagje tjetër, normalisht koha siç ishte atëherë, ti nuk kisha asnjë lloj faciliteti duke qenë vajza e sidomos e një femre që kish bërë burg. Dhe kjo, jo vetëm që ajo ka natyrën, po mendoj që edhe kjo e ka bërë akoma më të fortë. Duke qenë kontrapedal me babin, babi i natyre qetë, e ftohtë, ka qenë ajo që ka marrë gjithmonë vendimet, sigurisht me babin krah, ka marrë gjithmonë vendimet për familjen. Kalove një periudhë të vështirë me mamin, me sa di unë? Mami ka pas një dy vjeçar të tmerrshëm me shëndetin, të cilat erdhën njëra mbas tjetrës, dyshonin për gjë tjetër shumë më të lehtë, ajo ishte një gjë tjetër. Madje ne tani shpesh unë tallem me të, e kam kthyer në morgë këtë gjë dhe i them: abonej në urgjencës e ke akoma, sepse ishim gjatë gjithë kohës në për urgjenca, në për spitale. Unë kur kaloj ke spitali, më kryojt një trishtim në spitalin ku ajo operua, ku bëri dy operacione, që të mos i specifikoj operacionet, të vështira për një grua. Kësar që kaloj atje,
domethënë më rikujtojnë të gjitha ditët që i kam ndenjur tek koka në spital. Historia do të përsëritej. Një vit mbas operacionit të parë, erdhi operacioni i dytë. Sërish me një mas tjetër, në një tjetër vend. Ajo në të dyja operacionet nuk kishte merakun se do t'ikte vetë. Kishte merakun ku do na lindën e të treve. Merakoj nënës. Dhe jo vetëm mua dhe Rogjin, po dhe babin, ku do ju leju të treve? Sepse nëse iki unë, jo vetëm që do ju le vetëm të dyjave, po përgjegjësia e babit do jetë mbi ju të dyja. Ajo është e fortë. Un besoj shumë në Zot. Sot mami gëzon shëndet të plot, është mirë e lumtur, një gjyshe e lumtur, një nën. Dhe më në fund një gjyshe e përkushtuar. E përkushtuar. Kam arritur që ta mbyll dolin në shtëpi. Që mbyllësh dolin në shtëpi është një arritje shumë e madhe. Sidomos me këto projekte të fundit, un i them shpesh sot mbas dite do të ngjet gocat. Do të ngjet. Do të ngjet gocat. Po besoj që i rrit me dashuri shumë të madhe. Shumë. Ajlin. Dhe për herë të tretë ripërsëritet historia. Jo më larg se vitin që shkon, babai kaloi një periudhë shumë të vështirë të shëndetit. Babai, motra dhe kunati. Ti ke bërë një status dhe shkruan. Për ne të dy ishte viti i frikës. Për mua frika se zotë të thoja më të dua, e për ty frika se do të na lije vetëm. Ja dolëm, babë. E këtë 65 vjetorin tënë, ta jetojmë si vitin më të bukur për ne. Fituam mbi të keqen. Të dua shëmbulli i babit që urtësia me ne na bëri këto që jemi sot. Super gjyshtori, gëzoja jetën se meriton. Të duam. Ka që një ngjarje shumë e vështirë, që unë mendoj që do na lërë shenjë gjatë një jetë të katërtve ne që e përjetuam. Ka qenë një mbasdite e zakonshme prilli, ku unë luaja me vajzat e mia në shtëpi, më telefonon mamaja, po duke qenë që mami është pak natyrë që bën gjithmonë panik, unë gjërat kam filluar ja marrë me rezerva derisa ta vërtetoj se si është realisht situata. Më morin telefon duke qarë, kishte ndodhur një incident në lokalin që e kishte në pronësi me motër dhe kunati im, ku babai rrinte shpesh sepse i ndihmonte. Më thot vetëm kaq, Ina është plagosur Rogji. E hutuar, pyetja parë që bëra, nuk mendova për Rogjin, them drejtën. I thash, kush babi? Nuk e dim, tha, po më ngre nerva, doli me atë natyrën, nuk më përgjigjet në telefon. I thash, ma interesohu mirë kur është babi, se kam frikë që është plagos dhe babi. Ti ke qenë vetë gocë babi, Roz, dhe ndonjëherë këto ndjesit. Mbylla telefonin, isha me mamën e Erionit në shtëpi, dhe i thash kam një parandinë që është plagos dhe babi, thash dhe nuk e di pse, i thash e kam parandinë që është plagos në zemër. Filloi ajo, dhe ti me këto i interesit që të rish gjërat kështu, dhe në moment vjen kunati për të më marrë për të më çuar në spital, për të parë realisht se si ishte ngjarja, ndërkohë që mami nuk kishte akoma asnjë informacion për babin. Erdhi kunati, nisëm, shkojmë në spital. Një mik shumë i mirë i familjes tonë, më del për para dhe më thotë, po, i në thotë është dhe babi, por thotë, unë dëgjoja fjallën intubim, dëgjoja fjallën për koridorët e spitalit intubim dhe i them këtit, është babin intubim. Jo më thotë mua është Massimo, duke ditur raportin, është kunati, bashkëshorti si me motrës. Sigurisht nuk e besova. E dia si dreqi që në intubim ishte babi, e kësha bindje, pavarësisht sa ata nuk ma thonin. Në një moment u gjitha e vetë me në koridorin e spitalit. Mamin e nisa në shtëpi, sepse nuk po e përballonte dot më. Kanë qënë 2 orët më të të mërshme të jetës time. Sepse mjekët nuk jepnin shpresë. Informacione nuk mjepnin sigurisht. Erioni kishë lëmporosi që dërsa të mbrinte Erioni nga Ersekat, të mos mjepnin as një loj informacioni të tipit të tilë që pavarësisht unë e kisha kuptuar situatën. Mbas 2 orësh intubim, ndërkohë që unë shoqëroja kunatin për në dhomë, mbas i këshin operuar, shoqëroja për në dhomë që të mësonim dhomën, më thot infermierja, jo, i them infermieres, okej, Massimo ja hodhi, po ka merakun atit që është atje brënda. Dhe si shtë ndodhër në dhomë, sepse normalisht ata janë mësuar me tila raste, ata atë pun bëjnë. Me qëtësin më të madhe më tha, kush me aji? Aji është quar, me ka 20 minuta, i ka hapsyt. Dhe lajmin që babi është
zgjuar dhe ka hapur sytë, ka marrë kështu. Në ashensorin e spitalit, ndërkohë që ngjisnim Massimon sipër. Ku e kishin goditur babin, në çfarë pjesë të trupit, Ailen? 2 mm larg zemrës. Motrën? Motrën, edhe sot, një nga gishtat e dorës së djathtë është jo funksional. Putur tendinat, po, në dorë dhe kunati nuk u rriz. Nuk u rriz. Personi i cili i qëlloj, mori... është për para organeve sot. Unë uroj që të mos keni kurma problemet të tila, dhe shpresoj që në familjen tënde të mbizotroj vetëm ajo busqeshja që ju karakterizon të gjithve. Të ta lëm pak familjen, si thua. Po, po do të them dhe këtë në fakt, ne jemi familja që edhe pse mami dhe babi kanë pas sfida, kanë pas sfida për të na bërë këto që jemi sot, ne jemi familja që humori dhe busqeshja nuk ka munguar kur. Edhe urojt mos mungoj në të gjithë jetën tuaj. Ailen, do këthemi të karjera. Po. Ti ke mbaruar studimet dhe sot je regjizore, aktore, ti ke vënë disa shfaqje në skenë, ke patur shumë role në teatr. Më thuaj pak, a ndihesh e plotësuar ti në karjerën tënde dhe a është kjo ajo që ti kishe ndërruar kur mendoje se do të përfundoje sigurisht shkollën? Që është kjo që ajo që kësha ndërruar, po, sigurisht. Nuk jam akoma në atë që dua unë t'jem. Mendoj që e kam nisur mbarë dhe mirë, por nuk jam akoma në nivelin që unë dua t'jem. Unë jam shumë kritikuse ndaj vetes. Pse ku duhet t'jesht tani? Ta dim, çfarë janë ato ëndrat e tua? Jo, dhe me thënë, dua t'i shtoj rolet e mia në teatr, dua t'i hy dhe kinematografisë, mendoj që, sepse gjithmonë ajo që më ka ndaluar, ti përkushtojmë kësaj gjërje, ka qenë rritja e vajzave. Mendoj që vajzat tani janë në moshën që mund të bëjnë dhe dy ditë pa mua. Ndoqëm pak më parë foton e një nga shfaqjet më të fundit me regji të Driata Dervishit, ku marrin pjesë aktoret më mezë të artit shqiptar. Si e ke përjetuar këtë rol? Ka qenë sfidë e madhe. Ka qenë sfidë shumë e madhe. Sepse të luash me Yll Kamujon, Lizën, Zamirën, Nilën, Oltën, është përgjegjësi e madhe. Dhe deri një javë para premiere, unë kam pas ngërç me rolin. Nuk arrija dot të shpërtheja dhe të dilja aty ku Driada kishte menduar që duhet të ishte personazhi që më kishte besuar. Lexoja dhe isha gjithkohës, kontrolloja veten sepse mendoja, ok, ç'do të mendoj Liza, ç'do të mendoj Yllka, që të mendoj Zamira, isha të me thënë, isha në trurin e tyre, nuk isha aty për të krijuar. Kisha gjithë kohës frikën e opinionit të tyre. Një javë para premierës, si që mua më ndodhë shpesh, unë përgjithsisht këto shpërthimet në role i ka momentet e fundit të procesit punës. Pata një shpërthim që gocat ngelen gjitha dhe pyetja që më bënë gjitha ishin, ku ishe deri tani? Një mbështetje shumë e madhe në jetën tënde, karrierën tënde, ka qenë edhe Erioni. Po. Majçuni, si thua ti, se do mendojnë njerëzit, po kjo pse i thot Majçuni Erionit? Ja, me të njëjtin fustan. Me të njëjtin fustan, po. Do më thuash pak, si është jesh bashkëshortja e kryetarit bashkisë, Kolonjës, Ersekës? Unë dhe Eri kemi pas një raport shumë të ngushtë. Të mërësisht të ngusht me njëri tjetrin. Praktikisht kemi rrit njëri tjetrin. Unë nuk e kam parë kur, dhe besoj që dha isë më ka parë kur, si grua ose unë si burat. Ose si kryetar bashkije. Të më këshus do të ashof kur brënda mureve të shpis. Jashtë po, po brënda mureve të shpis, jo. Dhe unë mendoj që unë me Erionin jemi shok. Pastaj jemi bashkëshort edhe prinder të dy vajzave. Kemi zgjedhur që gjithmonë një të flasim hapur me njëri tjetrin. Ti themi gjërat ashtu si që mendojmë. Dhe ndoshta kjo ka qënë një nga arsyet që mardhënja anë ka qënë kështu, gjatë gjithkohës me dhëmë për jashtë. Unë e di që ju ja shpreni dashuri njëri tjetrit shpesh. Jo, jemi përserioza, këto vitet e fundit. Vitet e fundit, por shpesh. Por ti këti gjuar shumë fjalë nga bashkëshortit. Sigurisht, ne kemi di gjuar që ju kemi...
kemi asistuar në përfestat tuaja. Unë e di sa të do Erionin ty dhe sa e do ti Erionin. Por sot unë kam dëgjuar, ti do ta dëgjosh tani. Kam dëgjuar një letër të cilën tek e dëgjoja, mendoja me vete sikur dhe mua të më kishte ardhur një letër e tillë. Unë mendoj që jemi fat, jo vetëm ti, po dhe Erioni, që keni gjetur njëri tjetrin në këtë rrugtim të bukur, që e mban emrin jetë. Ja, ndjekim këtu. Ndikun në zemrën tënde, të madhe, e di që është ajo, që një ajo të magjike që kornizën e drithërimës është përfaqë në busqeshje. Të jesh sot i mirë ku frizura gënjen me të përbrëndshmen nuk është fort e lehtë. 12 vitet që bartin të gjitha, lumturinë e vështirësinë, dashurinë e monotoninë, themel të fort kanë hynin e dy bijave, të mrekullueshme deri në prekje shpirti që ndërlidhin ty e mua. Pasioni që i solli në krahun tënd prej gjakut tënd, në shpirtin tim prej shpirtit tonë. Dy, ato dy, e për ato dy, merë dy herë frymë, dy minuta më shumë, dy mendime më shumë, dy gjykime më shumë, dy dëshira, për to, për ty e po patin do pak vëmë edhe për mua. Nga një letër apo fjalë edhe më shërë klishe do duhet t'i bënte fjalët lumë, e mjeshtrinë e profesionit tim teh pene si shpatë reklame. Pashpirtësia e kohës dhe e shkallëve që ngjite ma bie, më spari të vetes në shpirtit tim. Rritja, rrethinjat që po më dalin më kanë bërë thellësisht të lehtë bulzimin e lutjes ndaj Zotit. Shëndet, o Zot. Të jemi, më spari të jemi. Për dy, për ato dy. Amen. Gjithë tjerat në shkëlqim skene virtualiteti uroj, e i besoj se i ke dhe do i kesh, si skena vënd shlodhje e sharmi për ty, edhe më lartë. E mbi të gjitha, të jemi. Stinët janë kopertina e çdo jete. Pranvera, në ndjel befasil shiun me sredhëzeve djelore nga hiqi. Vera për vëllimin deri në pafrymësi, vjesht ashtë veshjen gjethe pafat e dimri acar. E mbi të 12-ta, unë do jem aty. Çadër në pranverë, fllad në përvëllim vere, te lajo për vjeshtë e palto për dimër. Mbase jo gjithmonë, mbase keq, e mbase vonë. Por pika e sprovës për të ndjerë mbështetje do t'jetë gjithmonë aty. S'ka rëndësi se si, por po, gjithmonë aty. Ndërkohë, ngri sytë dhe qesh, goca e qeshur. Majçuni. Kjo është ajo që kam dashuruar të Erioni, që kërë kam një orë, mënyra si Erioni ditë shprehet. I kam akoma letrat e poezive me lapsin tim të buzëve, dhe kafet e para tonat. Është pa dyshim njeriu që edhe në një jetë tjetër do të rizidhe për qimë baba i vajzave të mija. Kjo s'ka diskutim. Sepse e them shpesh dhe e kam bindje që nuk do kisha ato dy vajza nëse baba i nuk do t'ishte ai. Jemi një orë shumë të vejgjel, edhe u rritëm dhe e rritëm njëri tjetërin me kalimin e viteve. Sot, unë shpesh herë kërkoj ta shof ata Erionin çunë për balë meje, pavarësisht sa ishë bururuar shumë. Pozicioni e kam për t'il, mosha që ikën të bënd të t'il, shumë rallë është ai Erioni çunë që ka qenë dikur. Ndo shtë adhoni jam grinda vetë se kërkoj shpesh të gjë, a ishë ngarkuar është. Por prap, unë e gjej Erionin qunë të shikimi Erionit. Edhe të këto letra si kjo e sot, mja. Erionit tashmë është në një pozicion ndryshe nga arti. Edhe
shpesh në tavolina tona ulemi dhe kërkojmë atë Erionin Çun që kërkon edhe ti. Dhe sigurisht e kuptojmë në pozicionin e ri që ka marrë. Por ajo familia jua e bukur e përbër nga ajër dhe e dua. Erioni dhe ti është gjerdani më i bukur që ju do të mbani në qafën tuaj gjatë jetës tuaj. Mbajeni fort, unë e di që ti je një grua shumë e zgjuar. E di se sa e do Erionin, e di sa Erioni të do ty. E di që keni kaluar stuhi pa fund, por ajo që ju mban është thjesht dashuria për atë çunin e shkallëve dhe ajo vajza kokforte që dikur i hapi zemrën e shpirtit, djalit të saj të jetës. Erion, nëse në ndjek, të kam gjan, do mbetë gjithmonë ai shoku i përjetshëm i Akademisë së Arteve, por mua nuk ndryshon, nëse do të bëhesh nesër kryeministër apo president, për mua do jesh Erion i saj, shoku i Akademisë së Arteve. Ku ka një çift të bukur, sigurisht që flitet për një ndjenjë të veçantë. Dhe kur flitet për ndjenjë të veçantë, është familja. Janë dy çuçet e mamit. Dy çuçet e mamit. Janë dy zogat. Ajër dhe e dua. Shtatzënia parë. Shtatzënia parë ka ardhur mbas 5 viteve përpjekje, mbasi ne kishim 5 vjet që bashketonim dhe e donim shumë një fëmijë. Unë pata një abort spontan për para ajerit dhe shtatzanina ajerit e kam rritë si sytë e balit sa nuk dilja nga shpia se kisha frikë u trondita u bëra paranojake e frikshme sepse kisha frikën e një humbje e tjetër. Erdi ajeri njetë, ajeri është fëmija që më ka transformuar në pamje, që më ka transformuar në trup, nga një vajzë 27 kile, unë përfundova në një vajzë 90 kile. Dhe nuk qava as një ditë për ato kile, dhe do të rimerja edhe dy fishin. Më tej do të vinte shtatzania e dytë. Që unë i them, plumb biqor. Një dashuri në vete. Po, plumb biqor i mamit. Plumb biqor. E dua, është një shtatzanie pa planifikuar. Ti e di se ne punonim bashkë në atë periudhë për një shfaqje në teatër. Unë sa po isha rikthyer të merja role, nuk e kisha fare në plan për të patur një shtatzani tjetër, madje këtë e kisha diskutuar shpesh me Erionin, sepse Erioni ta bëjmë dhe një se me këtë teorinë shqiptarëve rrisin njëri tjetrin, që në fund ditës në fakt i rrisim ne, nuk rrisin njëri tjetrin. Kur ka marrë vesh shtatzaninë e duas, nuk di të ta them si ndjenj. Pata... Sa e bukur kjo fata. Ne kemi çdo, se nga muhabetin, ne kemi çdo ditëlindje këtë foto klasike. Qoftë ditëlindja e ajrit, qoftë e duas, qoftë e imja apo e Erionit. Që bëhet në ambjentet e shtëpisë. Është kartolina e është kartolina çdo ditëlindje që kalojmë ne në shtëpi. Ajlin, unë nuk jam bërë nën dhe nuk e di atë ndjesin e qenit nën, po sigurisht jam teze, po. Jam motor dhe fëmijët më lumturojnë. Ne si staf kemi bërë një meditim për fëmijët dhe mendoj që brenda këtij meditimi ti si nën duhet ta gjesh veten. Ja ndjekim këtu. Është emocioni më i bukur në jetë jesh nën. Dhe je nëna më e lumtur në botë kur ke dy vajza që ta mbushin zemrën plot. Ju jeni ende të vogla. Jeni të lira, të lumtura. Vraponi në shtëpi plot hare e gëzim dhe mashtoni buzëqeshjen. Këndoni, grindeni e përqafoheni dhe kur ju shoh mendoj që unë, po, unë bashkë me babain tuaj, sollëm në jetë këto dy mrekulli. Mrekullit e jetës sonë. Sigurisht, nuk është gjithnjë e lehtë. Nuk është e lehtë për një nën periudha pas lindjes, emocione që shpesh përzihen me ne të paqum. Po kur ju shoh mendoj se gjithçka ja vleti. Për faktin, sepse sot ju kam. Ju do të rriteni shumë shpejt, e në kraun tim do të shoh dy zonjushat vërteta. Uroj që për ju në jetë jemi mama e mirë. Jo perfekte, por mamaja më e mirë në botë, bashkë me babin tuaj, prindrit dhe familja më e bukur. Familja që ju nuk do doni të ndëronit më asgjë, sepse aty ndjeni të mbrojtura dhe të lumtura. Ju duam. Bëhet fjalë për ato të dyja.
nuk e di, a ka ndonjë shkrimtar që mundet ta përshkruaj se si është ndjesia për ato të dyja. Janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra dhe dashuria për si për njërin për tjetrën është ndryshme nga njëra tjetra duke qenë karaktere të ndryshme nga njëra tjetra. Është një Erion dhe një Ina që rriten në këmbët tona. E madhja është shumë si jati, ndërsa e vogla është fotokopia ime, madje them që më ka superuar në Mistrec Lëk. Ka hallë Erionin në shtëpi me dy. Ka shumë hallë. Ka shumë hallë, sidomos me këtë të voglën. Mendoj që do ketë shumë hallë. Është momenti kur jam me këto të dyja, duhen janë momentet më të qeta, pavarësisht se më të zhurmshme të ditës time. Alin, ne e filluam bisedën me një vajzë të vogël që quhej Ailin dhe po e mbyllim sot me dy vajza. Njëra si Ajri i domosdoshëm dhe tjetra e dua si dashuria. Unë uroj në fund të kësaj bisede që dashuria ty mos të të shteroj asnjëherë. Uroj që ti të kesh çdo ditë atë familjen e bukur që ke ndërtuar dhe çdo ditë në mbrëmje të mblidheni rreth vatrës për t'i thënë Zotit faleminderit o Zot për çfarë të ka dhuruar. Sepse unë jam nëna, gruaja dhe bashkëshortja më e lumtur, ndaj mos i kërko Zotit asgjë tjetër veçse të gëzosh si sot. Faleminderit që isha me mua shpirt në një gotë roze. Faleminderit Roz. E këto ishin lotë lumëturie që i kisha sot dhe sot, ja? E të ngrej një dollin për Ailin Petrelën. Për Erion i saj dhe familjen tënde të bukur, ajër dhe dashuri. Faleminderit. Ishim në një gotë roze, faleminderit që na ndoqët, e dini gjithmonë. Ku ka një gotë roze, ka gjithmonë zemër. Ai lule lule. Ai lule. Një gotë roze. Të pim një gotë roze. Në një gotë roze. Në një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze me Roza me Radin. Shvert